Shqyrtimi dhe më pas miratimi ligjit për të drejtën e privatizimit të trualit shtetëror në përdorim dhe për taksën mbi të drejtën e përdorimit të tij kthehet në një përplasje të ashpër mes mazhorancës dhe opozitës në kuvend. Për deputetët e opozitës, kjo nisme e qeverisë nuk zgjidh çështjen e pronave në vend, por bëhet vetëm për t'i shërbyer familjes kryeministrore, teksa sipas Mimi Kodhelit, Partia Demokratike për 20 vite me radhë jo vetëm që nuk e ka futur këtë çështje në rrugën e zgjidhjes, por e ka përdorur vetëm për përfitime politike. Vetëm dhe vetëm për interesa klienteliste të momentit dhe abuzive me të drejtën, sidomos me një të drejtë madhore, siç është e drejta mbi pronën. Ju them që në fillim se si ligjin burim, ashtu dhe amendimi, bien ndesh me ligjin për kthimin dhe kompensimin e pronave, si dhe me ligjin për shitblerjen e trojeve. Qeveria e sotme ndjek një politikë totalisht antipron, që prej 20 vjetësh, qeverit kanë falur dhe vazhdojnë të falin pronat e pronarve legjitim. Por në reagimin e tij, Ministri i Financave Ridvan Bode u kundërpërgjigj duke thënë se opozita nuk është e interesuar për ligjin e pronave, por kërkon përfitim politik. Janë të gjitha ndërtesat e ngritura me leje ndërtimi të rregullta në një sipërfaqe prej 200 metra katror, siç përcakton ligjet e kohës gjatë periudhës së para vitit 91. Janë të gjitha ndërtimet e dhëna nga komitetet pluraliste për gjatë vitit 91, 92, deri në vitit 93, kur u ngrit agjensia e privatizimit. Së treti, janë ndërtimet edhe pas kësaj periudhe deri në autorizimin e shitblerjes tokës. Të gjitha ndërtimet me leje, nuk po flasim për ndërtime pa leje. Janë të gjitha ndërtime me leje. Deputetët e opozitës paralajmëruan se menjëherë pas ardhjes së tyre në pushtet në bashkëpunim me ish-pronarët, do të hartojnë një kuadër të ri ligjor në mënyrë që, siç thanë ata, t'i jepet fund çështjes së kthimit dhe kompensimit të pronave në vend.